kështu si që para lemrova dhe në pjesën e parë, në këtë pjesë do të diskutojmë për gjuhën e përdorur në media. Apo normalizohen ofendimet? Pse në base po përdorën katë shumë? Është fajtor në base komisioni dhe shumë qëka tjetër që i kontrolon këto? Apo ku është faje në këtë rast? Do të diskutojmë me tëftuarit në studio. E kemi Artën si gjdo herë në këtë pjesë. Edhe bashkë me Artën janë edhe mysafirët tonë. Në studio e kemi Fjolla Bajraktari, gazetare në Kanal 10, në portalin Gazeta 10.com. Mirë mëngjesi Fjolla, mirë se erë dhe knatësi. Mirë mëngjesi Adilara, faleminderit për ftesën. Po ashtu, në një lidhje direkte, do e kemi edhe Atifete Syla, psikologe, nëse e kemi gati regjia më bëjt ditur, jo, për pak do e kemi Atifeten, fillimisht po e nisim me dy tëftuarat në studio. Artën e Fjollën, Fjolla, po e nisim me ty. A mendon që mbase po normalizohet pak gjuha e përdorur në media televizive, e pastaj kalojmë edhe tek ato rrjete sociale që farë nuk kontrollohen? Unë mendoj që është duke u normalizuar më shumë se çdo, do më thonë ofendimet, në këtë rast që ka ndodhur rasti i fundit i ofendimeve tedit, do më thonë dajësorës, nuk është do më thonë gjendje shumë tërpshme për derisa përdore ajo gjunë në televizion, aq më pak në një reality show si që është Big Brother, edhe ka një shikueshmëri shumë të madhe. Dhe më thonë, ofendime ndaj vajzave po femrave në përgjithësi janë duke u normalizuar, edhe nga produksioni me ndoj televizioni, si që pamë edhe ditën e djeshme, fakt natën e djeshme, që dhe më thonë, Alaudini insistoj kem me qëndru edi, edhe me, si që themi, me normalizu situatën, që në fakt nuk ishdasht, a ishdasht me njëherë të përjashtohet, sepse është duke dhe një shembull shumë të keq ndaj rinis. Dhe unë mendoj që çdo ditë më shumë është duke normalizuar, dhe më thonë, ofendimet në përgjithësi në media. Po, Arta? Po, Dilara. E përmenja dhe Fjolla, rasti mbrëmshëm që u shfaqen videot edhe gjitha këto, menoj që janë pak të egzageruar realisht disa reagime. A duhet reagoj bash në atë mënyrë? Menoj që, okej, është i rallit të shumë, për du të me pas parasysh, besoj që gjithë që shpesher nuk mundemi edhe me i kontrolu, ndoshta edhe shprejet, apo gjana tjera mi i ka sa jetës përdiqme që shë kemi edhe që shë jemi mësu, edhe për shambull një shprejet ti dhe i ditë ka ardhë, besoj si rezultati i jetës të ti që, po mena ja i shprejet që a i përdore, ali është njëtën e përdiqme. Kështu që në një falë mënyre, nësë në anëme me po konceptin e një reality show, kjo është pikrisht ajo që ka u përtretizu edhe aty, është një reality show, është një po flasë një pjesë e jetës të tyre të përditshme. Por, mendoj që lidur me këto është doshme pas dënime apo diçka tjetër, po nështë adhe jo me përjashtu prej emisionet, në pajtonë me Fjollën, mendoj që okej, e ka ndollë qaja, ka kërku falje, edhe është qartësu paka shumë, nuk është që e ka pas tendencioza ashtu. Kështë menimi jam, bitur në këtë situatë. Tashme kemi edhe Atifetën, Atifetën mirë më nxezi, knaci që jemi bashkë. Mirë më nxezi, dashur. Po flasim për ofendimet në media në përgjithësi. Vajzat u nalën të rasti fundit në base edhe në reality show që e ka vëmendjen tash për momentin. Mirë po, si më ndante, apo normalizohen ofendimet, apo normalizohet kjo gjumë base në për media? Të e pas parasysh që nuk është që po ka në base asë dënime në përgjithësi nga KPM-ja, por edhe në përgjithësi kështu. A mundëm një të pak me shtjelu? Po. Se pari, kjo gjuha ka të bëj me komunikimin. Edhe komunikimi ka të bëj, normal, me raportet njërzore. Mënyra jo e dur e komunikimit, sidomos kjo mënyra ofenduse është mënyra se si qasimi nga tjetër, është respekt që ose disrespekti për tjetërin. Që do të thotë, këtu ajo qëfar është më shqetsu se jo vetëm e tjerë si reality show ose në përgjësi televizionet, politikan, ka edhe politikan, ka edhe një showbizit, ku neve zbashdimisht dhe gjojmë gjatë gjithë ku është një fjallor, apo shpreje cilat nuk jenë të përshtatshme në mënyrën se si për tjetëri, nëse mënyrën se si i drejtojmë i tjetërit. Kjo të regon
munges respekti ose disrespekti për tjetrin. Që do thot, në momentin kur neve nuk kem komunikim si duhet me tjetrin, ose drejtojmë me fjallë, fyse, qa do qofshin ato, nuk ka rëndësi, kjo të regon si neve po hupim një ndër vlerat kryesore të shoqërisë, ose edhe humane, i cili o respekti për tjetrin. Me atë zojë nuk pajtona pëse është reality show edhe është okej. Okay. Jo, një edhe njëtën e përdiqme këto me qëllim e shtjelova duhet kjetë respekt për tjetrin, duhet kjetë respekt në mënyrën si si i drejtohet tjetrit. Nuk mendoj si është mënyra e dur edhe nuk realiti, nuk arsyetohet në asnjë formë një person i cili ka shpreje jo korrekte ndaj askujt, sepse momenti si ti nuk e respekton tjetrin, ti e ofendon tjetrin, ke nuk ka rëndësi hiç në a jeni reality show, a jeni jetën e përditshme. Po do më korrigjoni diçka. Besoj e ke kesh kuptuar, nuk e thashun se arsyetohet veç pse është në reality show. Unë e thash që një gjë e tillë, nëse merret parasysh koncepti i formatit ku është thënë, është një reality show. Do të thotë është pikrisht ajo çka Edi ka një të përditshme. Unë mendoj që një gjë e tillë karakteri nuk është dashur me ju fare me marr pjesë në reality show. Kjo dashja më thon, atë një karakter të tillë nuk i dashur me marr. Nuk i dashur me marr fare, po. Arsyetohen shumë shpesh shumë gjëra të cilat unë edhe i kam bërë pranëncim, po edhe i diskutoj, është reality show edhe gjithçka është okay. Jo, kjo nuk ka rëndësi. Edhe kanë jetën e përditshme së cili. Po, dhe ne pajtohem këtu me ty, nëse marrin parasysh, nuk duhet më arsyetu, po. Ne kemi disa limite dhe duhet të kemi një mënyrë etikë në sjellje me të tjerët apo me shoqërinë. Po. Do me thonë, une nuk pajtohem me artën, për shkak se duke kjo arsyetimet e kotat personave tjerë që është një reality show, nuk nën kupton që i lën vend ofendimeve, aq më pak një fjalë aq trën që ka thonë edhe Edi. Kështu që unë mendoj që një karakter si Edi nuk është dashur me marr pjesë hiç, pajtohem. Por edhe nëse lypët një karakter më vulgar për me aktivizu pak edhe banorët e tjerë, atëherë ish dosh me pas kujdes, për shkak se e dim të gjithë që është shumë i shikuar edhe me pas me marë shambull edhe prej reality show tjera, okej, okay, nështë ta kanë arritë edhe reality show tjera në eskalim situatës, po nuk e di që ka pas në i ras diri sa ka arritë diri në atë ofendim ka qëtë madhë ndaj saj. Dhe për këtë arsye, unë mendoj që është një tjetër pjesë e, nuk e di nëse mërët mu pajtu edhe kolegja, përshkak që shumë persona, shumë djemë në përgjësi e përdorin atë fjallë edhe njëtën reale. Dhe shumica prej tymve që e përdorin, unë mendoj që nuk kanë motra në familjen e tymve, përshkak se nëse kish pas motra Edi, nuk besoj që kish pas dëshirë me dëgjun duke i thënë dikush motrës e ti. Dhe për këtë arsye, mendoj që ndoshta është edhe kjo një shkak që nuk e din si duhet trajtohet femra, sepse nuk ka një motër në shtëpi. Fjolla, besoj që edhe nëse nuk ka Edi në këtë rast motër, besoj në momin e vetë e kam po që shëtë trajtan. Po, unë e krejt menoj që një gjë e tilë varët realisht prej edukatës në familje, qysh prej herët, qysh prej dvegjër, kur janë qysh e rritën. Për shambull, a i ka mujtë me pona ashta me një mënyrë, se me një tjetër babin e vetë të trajtu njëtë mënyrë, një femën tjetër të i thonë, dikuna tjetër, a i ka mësu dikuna të qasje. Se sa i kena pona situatën, nuk ka qenë një situatë e tensionume. Aja së fjallë e ka thonë që ka qenë tu bisedu me një banor aty, edhe veç e ka thonë kështu, është shprejë në njërë normale, dhe asë tuk i ka pengu fare, bili pse ka thonë në qatë shprejë. Kështu që menej që një gjetin, është pjese për ditë shmëri së ti, edhe aje e përdor vazhdimisht një term të tilë, dhe menej që edhe produksioni Big Brother, para se me vendosë për me marë, menej që e kanë ditë një gjetil. Ne njojim Edin paka shumë për institutin e situatave, përgjithisht e njojim për situatave që kanë qenë me dhunë, që kanë qenë tensionume, edhe është dosh me pas parasysh një reagim të tilë, edhe pse me pas, unë menej që realisht është dosh me pas edhe një
një dënem apo një diçka dhe ndaj vet produksionin, ndaj vet reality show, që ka pi servën të publikut me këto që po merë reagime. Se ke raste edhe i grisës që përdori një gjuhë shumë të ashpër ndaj sajna, edhe është dosh me marë ndashta ndaj mos diçka pak matë madhe për që ata e mendova edhe për jashtimin ndaj ti, se një rast ju ka dhonë që ka përdori gjuhë ju të mirë edhe shumë vulgare ndaj femrës. Ky ke rasti dy që dhe me thonë, Alaudin ishtë doshtë si fillën me njerë, si të fillon emisioni me njerë me largu, që me marë mësim edhe mashkujt e tjirë, se si duhet, se përndryshën nëse nuk ishtë do ledin këtë rasë, sa e mori vendimin vetë, por Alaudin insistojke që me qenë ende atë, me reflektua, i thejke edhe 24 orë, që dhe me thonë e kemi po dhe gjithë, që ka qenë edhe gjua shumë e ashpër ndaj Alaudinit, ndoshta edhe prej situatës të kryume, edhe i di ka qenë më i tensionum, por gjua e ti edhe veprat e ti nuk ka qenë të mira në përgjithësi gjatë këti spektaklet. Po. A ti fete? Dilara. Po. Së pari, normal, nuk e kisha diskutu në këtë kaq me entuziazëm këtë reality show, kur neve gjithë dit kemi politikan, kemi njerëz showbizit, kemi njerëz me shumë influencë, me shumë dikim, të cilët janë model për të tjerët, edhe kanë shprej ose drejtuan të tjerëve, kolegeve, apo kujdo qoftë në mënyrën më të papërshtatshme, më të papërshtatshme. Kështu që, pra ndaj po them, kjo është bërë zakonshme të këneve, unë mendoj se jemi të hupë, ose kemi humbur një ndër vlerat kryetësore, cilat janë respekti për tjetrin, e cilat, pa cilat neve degradojmë si shoqni, kështu që nuk mendoj si duhet miret për bazë atë shumë një reality show, sa duhet të miren për bazë edhe duhet të, si them, të reagojmë në gjuhën fyse të njerëzve të cilët janë model për shoqërinë, duhet të jenë model për shoqërinë, cilët kanë njerëz të pafundë si mbështesin edhe influencohen nga ta. Këtu sidomos e kam fjalën për njerëz të cilët janë politikan, edhe njerëz të showbizit, të artit, ku janë shumë më të rëndësishëm, edhe janë shumë me ndikim, se sa edhi ose njerëz të cilë për mendimin tam nuk është se kanë na ndikim, edhe nuk është se kanë na rëndësi të madhe në shoqëri, por ata të cilë kanë rëndësi të madhe, edhe të cilë janë shumë me ndikim, ata duhet të kenë kujdes, edhe reagimi një unë duhet jetë shumë ai masë, na gjithë dit i kemi, si në përlojme, si në prononcime të tyre, shprejet të cilat as pak nuk jenë përshtachme për shoqërin edhe për vlira tona. Po, e hapin të jemë shumë të mirë, ati vetja ata, në fakt edhe në fillim, që në base shambulli që duhet marë, në këtë ras janë edhe politikanët, janë edhe njerës të showbizit, njerës që shumë shpesh janë në intervjisa, e dim që shumë shpesh ka ndollu një incident edhe në përmedia, qoftë me fjallorin, qoftë në base, ndo njëherë ka degradu edhe më shumë. Ato me shiku kuvendit. Po, realisht kuvendit. Falë, atëherë për reality show na diskutojmë për njerë cilë na e dimë si nuk janë nivel, njerë cilë vërtet nuk është kanë vlera shoqërore, si për shabull e di ose plët të tjirë, kështu që nuk është e janë në i modeli mirë, por në fund kundit, okej, është reality show edhe në regullë. Po, kuvendi, institucioni, kryesorin i shteti, si duhet jetë model për shoqërinë, kur ty, ti të gjënë ato shpreje, qëfar pret për njerëzve tjeshtë? Po, pse me ndoni që base reagojnë kështu? Pse me ndoni që nuk ka kontrol edhe kur janë para medjave? Ka të bëj jetan përgjësi se qysh ata në base jetojnë, ka të bëj rrethi me cilë tjetë rrëthohen, apo ka të bëj pikrisht kjo që në base është normalizu shumë në popullë edhe e din që din me u bua dhe viral me këto, edhe thjesht po bëjnë gjithë shka sot për vëmendje njerës. Kjo është mungesë respekti për tjetër, këto e thashë edhe kjo është
vlerë, respekti për tjetë më vlerë. Kjo është anti-vlerë, se pari një person ose një individ i cili nuk ka në mënyrën e duhur të komunikimit, ai nuk ka respekt për tjetërin. Një e cila, i cili është vlera themelore e shoqërisë ose individit. Dy, është mungesë edukate. Një individ i cili nuk di të komunikoj, ai ose drejtohet në mënyrë të papërshtatshme tjetrit, nuk ka mungesë edukate. Edhe normal mund të jetë niveli ujt i inteligjencës sociale edhe personale. Po. Dilara, unë mendoj që shpesh edhe deputet, nëse vrasim, ashtë përmendje edhe zonja Tifete, që deputet e përdorin edhe një gjithë të tilë, realisht edhe në fakt për të bërë viral. E din që e shikon, përdorin shprej aqë tolta edhe aqë banale realisht në kuvend, një institucion që duhet respektohet edhe përmendje edhe psikologja që është fjala që për drejtosh një audiencë gogjat madhe, për drejtosh në bështetëzve tu që për ta besojnë të ardhme në vendit. Edhe e përdorin një gjuhë që ndoshta nuk ka pas, shpeshherë nuk ka pas zhvillime, apo nuk ka pas reagime, dhe e përdorin pse hajtë thëmë qështu, ose hajtë të bëjtë qëto edhe, okej, dalë media për të litët pak, për dalone. Edhe shpesh nuk e menojnë është edhe aspektin tjetër, qka paraqet realisht një veprimi tjilë, të mundësh me dalë edhe me thonë një ofende, mundësh me banalizu diqka, po efektet që mundet mi pasaj që për shambull një votus të mirë fillt mundet edhe me dëshpru shumë. Nuk e ka prit nështë qatë gju prej teje, nuk e ka prit qatë reagim prej teje, apo dhe mos reagim ka pas raste që dhe kur përdorin këto fjallë, kemi po dhe heshtje të kolegve të tjerë. Nuk duhet të ketë gjutë pa përstashme. Pikrisht, edhe unë po them. Edhe kemi po edhe një mos reagim, realisht, besoj keni drejtë edhe ju, zonja Tifete, nuk reagojnë kolegët me zvete për të ofendime, realisht. Nuk reagojnë as kush. Do me thoni, maj madhë ka qenë reagimi për Edin, si unë nuk e njof Edin tash e dëgjoj si. Për edhe nuk ka në indikim edhe di jo me bindur, si nuk është se ka në nivel ose në nivel arsimimi asa qëfar do qoftë si javlin të diskutohet, po deputeti është në thojza u rëfys i shoqëris, i popullit tonë. Qëfar do të kjo? Për deri sa aj përdor të shprej ose do të bëhet viral, akoma me e të mërshme është një deputet të doj të bëhet viral, aja aty nuk është për më bo viral, aty është për me punu në mënyrën ma të ndershme për popullin e vetë. Nuk është për më bo viral, edhe gjithashtu, së është nuk mendoj si për ato primore duhet tjetë fama. Pra da i po them, neve, unë nuk pajtona me këto kategoritë ose me njerëzit cilë kanë vërtit ndikim të këneve. Po e... Në vjen një i ri ose një mbështetës i kujtë qoftë e dëgjon këto shpreje, ai normal si kam i relativizua dhe kam i përdo njëtën e vetë. Se kur thot ky i cili është i zgjedhu, i përzgjedhu i popullit, edhe silet, edhe flet në këtë mënyrë, këjtë regull është. Po, po. Por realisht kemi po zonjat i vete që këto kur përmendin këto deklarimet apo këto ofendimet, edhe pastaj po kemi një loj, për shambull nëse kemi një deputet nga radhët opozitare, pe ilustroj kështu, që ka e përdor një shpreje ndaj pozitës apo dhe anasiltas, mbështetësit që janë nga cila do pol, e përdor një gjithë të tilë, edhe vetë qytetarët e përdorin. E marën, për shambull, po, pra ndaj e përmenda edhe për viralitet, ashtu po i referohë më thonjza, sepse atë gju, atë fjallë që përdorin, pas taj bëtë cilëj simbolike. Pra ndaj kjo atë relativizojnë qoqëri edhe njerëzit e morin, e relativizojnë edhe morin si një shpreje normale, për deri sa i përzgjedhuri, e përdur atër gjithë që ka është okej. Do me thonë, duhet kjetë disa limite, duhet kjetë disa mënyra ma kjetë etik, nuk ka etik në punën e deputetëve, pak të në kuvend që më ka rëllë disa e me po. Po. Ja, është për mu shumë irritu se kjo kategoria tjetë e pandërgjeqme edhe të mosket disa norma. Po,
Po du fjolla me undale edhe të një pjesë tjetër, sepse për shkak minutazhës du të mi i kalu kështu. I kemi edhe rjetet sociale, dhe rjetet sociale gjë që krejtë mlefi mbasë shprehet atë, nëse shohim komentet janë gjithathuajse 90% negative dhe shumë pak pozitive që dikush del edhe për kra ose të duart roket për një pun të mirë që e ke bo. Gjitha janë ofendime. A tregon kjo që mbasë në mas mundemi me qenë negativ? Po, jemi të prirur si shoqëri për me gjithmonë me kritiku edhe me ofendu tjetrin, edhe nëse ai si person dhe me thonë është të bu diçka të mirë, gjithmonë jemi të prirur si shoqëri me kritiku tjetrin. Rasti konkret, po du me cik që ka ndodhë me gazetare në televizionit tonë, që ka tentu me hynë një shkollë, për shkak që ka qenë një ankesë ndaj nxemjeve që s'kan qenë të lëshuara në gjithë klasat, dhe kur i kemi postuar në rrjete sociale, mos them 98% kanë qenë ofendime ndaj gazetaret, kritikat deri në shkollën më të lartë, do më thonë nuk ka qenë, nashta 2-3 persona krejt kanë qenë që e kanë përkrahur gazetarin, për shkak se detyra e tij është për me shku, me raportu, edhe me vërtetu nëse ai ankes ose raportim ka qenë, do më thonë, i drejt apo jo i drejt. Edhe në këtë rast po flasë që nuk ka qenë asë një si të them qytetar, lexues që e ka përkrahur gazetarin, por gjithmonë ka qenë me kritika dhe me fjalë më të ashpra ndaj tij. Po. Dhe si shoqëri jemi të prirur, do më thonë, për me ofendu dhe me kritiku tjetërën. A ti fete, qështë e shekët pjesën e reagimeve negative në rjetët sociale, ofendimeve të pa fundshme në komente në rjetët sociale? Ndo njëherë asë nuk njohin fare, edhe ndo njëherë nuk kitë bëj kur gjo me publik në base, po thjesht e shryjnë mlefin, themi, kështu që mujnë me pas nërvozën dikun tjetër, edhe thjesht i del fotografia jote në shta përbara, qa të komentojnë? Neve si popull jemi shumë gjykus. Edhe gjykojmë gjithë shka. Problemi është se ata njerëzit si në gjykus zakonisht nuk jenë mendje hapun. Edhe nuk pranojnë mendje ndryshe. Kjo është problemi kryesor. Pa tjetër që e kemi mentaliteti jonë edhe gjykimit të tjerve ka të bëj edhe me mosdijen. Edhe kritika ndaj të tjerëve zakonisht bëhet edhe zakonisht kritikojnë njerëzit të cilit janë të cekt. Që që kjo i bie si shumica në vendin tonë, janë kogja, nuk janë mendje hapur edhe janë të cekt. Me momentin si ti gjykon tjetin gjatë gjithë kohës, këtë e kam edhe une përballna me këtë sfidën e komenteve, prandaj është për mu janë normale duke pas parasysh mentalitetin edhe kulturën tonë. Artan? Edhe unë pajtojmë me atë fjetën që janë normale realisht të marë parasysh mentalitetin tonë, po ajo që ka është më shqetësusë është që ka pas realisht Dilara një kohë që edhe i raportojshin, edhe i denoncëshin për këto komente, ka pas kërcenimet të ndryshme. E menej që duhet me u zhvillu pak ma shumë kjo aspekt edhe mi denoncu pak ma shumë. E kemi po rastin për zotri hotin kër e ka paracit një denoncu, se dhe pas taj ka i në gjykat i kërkon falje. Se ka qenj një moment i mlefus edhe janë mësum në rjetët sociale që okej, pse po mendojnë e qështu dhe është okej edhe veç komentojnë këtë, nuk e mendojnë sa mund të me ndiku dikujt. Kështu që menoj që duhet mi marrë pak ma shumë parasysh këto komente dhe njerëz me u vedizu pak ma shumë që kur të raportojsh një rast, besom që të pak të në prej 100 rasteve 10 largohen prej tyre. Edhe tash nëse vazhdojmë me këtë ritëm, nëse shkojnë të zvoglu, të pak të në vedisohen qëta që nëse të pëlqen shikojnë, nëse jo, mund është veç me largu. Mediat nuk e detyrojnë asë kënd me shiku diçka që ti nuk dënë. Ti mund është lirisht me largu, mos me komentu, pëse me shpërndo energji negativë ose komente negative. A mundëm të shpjegoj pak? Po. Njerëzit zakonisht si komentojnë qatë gjithë kohës, ata janë njerëz të frustruar me jetën e tyre edhe me vetën e tyre. Kështu që mënyra ma e letë për ta edhe ma e mirë është për me atë mblefin ose atë frustrimin ose akumulimin emocional negativ që e kanë qatë gjithë kohës me në rjetët sociale me shfaq. Pra ndaj, ma shumë duhet vikesh për ata njerëzi si komentojnë në këtë mënyrë, sësa atyre si ju komentojnë, sepse ata jenë në një gjendje shumë të keqe emocionale,
që vuajnë gjatë gjithë kohës edhe mënyra e vetme për me zbraz atë akumulim e gjinë rrjetet sociale. Njërë metaforike po e arsytoj pasi e di shumë mirë se si ndihen edhe se sa pak naqun ata njerëz janë. Kështu që nuk duhet se nuk është se duhet ju bëjnë shumë përshtypje komentet e këtyre njerëzve, përkundrazi, ata kanë me veten, jo me personin që e komentojnë. Po, metëm të këpjesa që mbase nuk i denoncojnë. A me ndonë, zonja të fitet që kishë me qenë idealja nëse fillëm me u denoncu mbase disa raste që mos normalizohet, mos themi që okej, okay, po, në mësu jetë, edhe t'i pranojmë. Në mënyrë metaforike, thash, e cika para prakisht, po desha ta them si ata janë personat cilët ndihen shumë keq edhe shumë pak naqur, se pari edhe të frustru me vetën e tyre. Qa dashta, po, së pari, pa tjetër, ato qëfar janë kërcënime ose vërtit komente shumë banale, po, normal si ishë ndashtë mu të nëndësu, po atë shumë ka gjatë gjithë kohës njerë si komentojnë sa është e pa mundun të denëndësos gjatë gjithë kohës. Po, Fjolla, si e shaj këtë pjesë? Të pjesën e komente, më mendoj që në përgjithësi si shoqëri jemi negativa, edhe nuk e dia pajtohet edhe zonja Atifete me mu, po sepse jemi të frustruar, prandaj kemi nevoj më shumë se 80% shoqërisë tonë për psikolog me tregu problemet tona personale që i kena. Që mos me pas ndikim do me thonë daj personit tjetër, se qka nëse nuk pëlqen diçka tek personit tjetër, pse me ofendu, me fillu me kritika, kur mund është veç me kalu ose me dëgju diri fund dhe me marë si loj vetë kritike ndaj vetës tonë dhe ose dhe ndaj personit, po ju me komentu që me po... Po besoj që rrjetet zakonisht lexohen edhe shikohen nga shumë qytetarë dhe prandaj edhe japim shembull të keq se nëse e sheh dikon të të komentojë në mënyrë negative, atij japet edhe vetë vullneti për me vazhdu, domethënë thëm hajt bona me këto ose të normalizoj domethënë kritikat edhe deri në maksimum. Dhe unë mendoj që përfundimisht kemi nevojë mos them që shumica po 80% të shoqërisë tonë kemi nevojë për psikolog, për me shfryat në lefe. Nuk e kuptoj nga vjen edhe ky mlef ose këto kritika deri në këtë mos, por që ndoshta këtë pjesë mund të më shpjegoj më mirë edhe te. Së pari, shumica janë rritë në një familje cila ka kalu stres, ka kalu luftën ku vuan nga stresi post-traumatik i luftës. Njeri, edhe pse nuk e ka kalu luftën, është rritë në ambient, në atë ambient, nga ata prindër ose nga kujdestarë të cilët e vuajnë këtë stres post-traumatik të luftës. Qa ka ndodhur tjetër, kemi kalu një tranzicion edhe në kulturat ku ka ndodhë diversitete edhe neve jemi balafaqun në mënyrën më të egër me këto diversitete të kulturave të ndryshme edhe nuk i kemi përthith në mënyrën më të mirë ato që farë neve na bojnë qëfar neve kanë vlerë edhe ato qëfar neve s'kanë vlerë edhe i kemi marë në mënyrë buk fale që të gjitha. Tjetër qka është kanë diku shumë të rinë tani si rritën nga prindrit matri nuk kanë edukimin e prindëve të tyre sepse në shumicën e rasteve ata prindër ka qenë autoritar dhe këta janë rritë në një formë shumë të mbyllur dhe gabimi që farë tani kanë bërë me fëmijët e tyre është si protest e mënyrën se si janë rritë, nuk vendosin limite për fëmijët e tyre me arsyetimin si unë e kështu ma ka bo prindi, unë e kështu kom jekë, fëmija jam duhet me koni lirë. Jo, fëmija ose ju duhet me pas disa limite. Edhe se cili individ duhet t'i përmban disa limiteve, edhe mendoj si ka shumë faktor që vërtet kanë diku, edhe shumë sincerisht,
jam shumë e bine, si neve vërtet jemi në një gjendje shumë të rëndë, edhe ka predispozit shumë të madhe që kemi shumë probleme të shëndetit mendor në përgjithësi, po flas për një shumicë të qytetarëve tonë. Mirë, zonat i vete, faleminderit shumë që ishe bashkë me neve sot, edhe që çdo herë je gatshme me u lidh, edhe me nda këshilla dhe me diskutu për tema që po besoj janë në interes publikut. Shumë faleminderit Dilara, gjithashtu për shëndetit për gjithë. Faleminderit shumë. Fjolla, faleminderit shumë që çdo herë ti je gatshme me qenë pjesë e emisionit tonë, ndonse në shpinë tënde, po që të kemi qiu pak herët. S'ka problem. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë. Arta, faleminderit shumë si çdo herë që je gatshme me bo këtë rubrikë, me realizu këtë rubrikë. Faleminderit edhe ty Dilara, edhe po duhet me falenderu dikon tjetër. Hajde. Po duhet me falenderu butikun Enchanté në Prishtinë, në rrugën Femija Gani mundeni me gjetë, që për kujdeset çdo mëngjes për veshjen time, edhe mundeni me gjetë kostume, mundeni me gjetë fustana apo çka do që ju pëlqen, me veshje dhe më dok sa më bukur. Po. Mirë. Dashur shikues, ardhëm deri në fund të edicionit mëngjesit për sot, po i falenderoj